380 milion lektoreja janë të ardhurat e bashkisë në 10 mujorin e këtij viti. Të ardhurat këto që vijnë nga vjelja e taksave dhe tarifave në subjekte të ndryshme, që i mbledh bashkia me degën e veçantë të saj. Vetëm ditët e fundit të tetorit janë arkëtuar nga kjo taks 80.000 lek. Pra, vetëm në 10 muaj, bashkia ka realizuar planin vjetor dhe sipas llogaritjeve të bëra, deri në fund viti mendohet të shtohen rreth 30 milion lek të reja, që janë tej kalimi i mbledhur nga taksa e hotelit dhe reklamës. Të gjitha këto shkojnë për shërbime të bashkisë dhe shërbime publike të qytetit Tiranë. Skënder Hadëraj, drejtori i financës, shpjegon. Në vitin 1999, si bashki, është planifikuar të realizohet një fond për rreth 430 milion lek të reja nga taksat lokale. Këto kryesisht të ardhur përdoren për ballimin e nevojave më emergjente dhe më domosdoshme që ka bashkia, që janë për ndërmarrjet e sistemit të shërbimit publik, ndërmarrje pastrimit, ndriçimi publik dhe shpenzimet të domosdoshme për mirëmbajtjen e aparatit bashkisë. Nëse në vitin 97 ishin planifikuar rreth 280 milion lekë të ardhura, për vitin 98 u realizuan rreth 390 milion lekë të ardhura, për vitin 99 janë planifikuar 430 milion të ardhura. Ndërkohë që pretendimi është që të ketë një realizim akoma më të madh. Rritja e kompetencave bashkisë fuqizon dhe pakson mundësinë të rrëhiqes gjithnjë të parave nga buxheti i shtetit.